kime düştü? Ayınızı yeri bura. Një nëjës anë gjude. Një nëjës një mëtë mirit në Shqipëri. Hey, hajkim nëjësin. Se ti të kanë shok e ti nëjësin dhe nëjësin e njëmë për para kështu qënë. Për një jore që shem letë me fërë e se ma platë të zoni në. Për të një nëjësin e. Qajnë të kamone? Aje mirë. Si të kam? Mi. Si on nga shpia? Mime, u erdhe mami poshta qajnë të bëhët me taullë, ta ka dalë gjithë palatë jashtë. Gjaxi bashkim si jashtë. Mime. A ne nga shpjes i ke, mirë? Mirë, falim dhe. A të pritën mirë? Shumë mirë. A gjithë mirë, këtë? Falim dhe që përë. Shumë. Olek, sa më nëna? Brigel, ju falim dhejë të dyve. Që të patën ty me perat më të mejë përshim. Unë një njëf ju të dyve ova. Tjetë kanë të du të dalë fonë. Tjetë kanë të du të dalë fonë ova. Unë një njëf të dyve. Edhe të do të Aleksisha që kur Arkimedi me folë pisë për ti dhe tipë Arkimedi. Kështu që ja vlenë ova që jeni pashkë të ty. Shpresoj që do t'i vapof marë. Unë nuk kam të me lidhë misi e gjo për i natë në njëni tjetëri. Jo më kanika ka qenë atëherë në kanika to. Ka shpirtin. Ka kanika e jona këtu. Ju jeni të leçin ta vëllai. Kanika to koti. Edhe ti të di në shpirtin ku janë reperat në Shqipëri, sot noisi, stresi. Azem. Do bëhet mirë po. Ju falenderoj një të dyve se keni qenë ty të parët atje nalt. Nuk e di se çau bua e fitoja se fitoja ai po. Jo, e ka fitu që, ajo konkret... Je kampion me rëpësi e kushtu se doja i banë që kam të doja bëjnë pëtër. Poda me atë shoshin atje, edhe ka puta, a i ka pas 3 robota. 3. Automatik, 3. Wow. Se di rëpësi... Një qëtë ka po nona, që ka po të dyoj, po. Po se qaj kokën e. Jo. Me rëpësi e ku e, ku ka dalë shritin kratë atin, atash, ajde në gjojnë leksin. Tash nuk po dal kura mu hell për urës se or policore, po ti ndat fort e ke flet tash si ti anon e kam humbur njëri. Je po. Zoti, ai sa jam mërzit sot, se jam mërzit jetime që kam bëu humbi shumë vllaja mbi qof. Ai mos e rruaj, mos e vrit me në zemra se qëllimi tonë arritëm apo jo. Se kam qenë me sot te tu, nda vëllai. Je, we made it. Na. Qëllimin arritëm më zemra, aty janë borë dikur e 30.000 euro, ti bje dikur e 3 shpi, të me po një kukës, një në tropojnë. Bravo. I kesi. Edhe dikur tjetër ta gjemë të një ka tursi, të me po një kukës me që ke gjyti, edhe një tropojnë që e ka gjyti, Arkimedi dhe një këne ka tursi të me po, 100%. Edhe një e keni pëllos nga una Aleksi, edhe nga Morena Tarako, e keni të figurët sa po ma konfirmu. Në dhe jemi. Ju rritë zoti e ju anë gjohë shatë mirën, bro. Hajde, në gjohëmi, bro. Në, qa. Zio, të duhe. Qau. Po, zio, sa do japër të këtë spit?